Dje, takova një mikesh në time në rrugë. Isha duke ecur, duke shkuar për nxyrë edhe takova rastësisht në përballë. Ç'kemi thash? Si je? Mirë, mirë, tha, pas shtyhet fare. Tha, jam në një punë, tha, që s'më pëlqen fare. Nuk më pëlqen fare ajo punë. Orare zjatë, ora, pagesat i marim, një në 6 muaj. Kur ka, mirë, kur s'ka, edhe jam shumë keqe edhe jam shumë rëndë. Po, tash, si mund të të nimoj? Paf, se ti, tha, po, shiko, ti ke këtë trejnimin, tha, këtu të kjo banka, se dëgjova këtë mikeshën timi që punon aty, edhe, nuk e ti, sikur ta kësha provu i ratë në bankë. Po, i tha, shumë mirë, mund të të lidhë me drejtojnë e bërimi njërzore të bankës, edhe mund të bësh një intervjist, ose mund të shikosh një. Aty, banka shumë e mirë, stafi e shumë komod, shumë i ngrohtë me një tjetërin, po, ajo që më kryesori është, është punë cilësore, punë komode, sidomos të për femra që e duan të kenë edhe ambicje të trinit me familjen, pra balanca punë, karierë, më gjë personale, shtu ndjelë pushim, festat zyrtare, dhe rroga shumë e mirë, mundësi për rritje, për zhvillim, kështu që pëse se provojnë njërë aty. Jo. Po pëse të qëka? Pa më tha se... Se ata sa më duket se do më thonë jo. Po? Pse do të dënë jo? Po se duan këto kushtet që mbasë si përsoj. Po më një, kushtet gjeja me keqe që mund të të ndodhi? Është do të thonë jo. Qo problemi ka? Ti do aplikosh? Nëse thonë jo. Jo, nëse thonë po. Po në që se do fitosh. Asë shkoj një tentativë për më mirë edhe është një punësi që më mirë? Po pra tha, po çfarë? Po nuk e di përmbush kriteret apo jo? Po e ke studiuar? Jo, se kam studiuar, pra. Je interesuar vërtet apo hajt po me që më pëmë unë rrugë edhe kështu? Jo, tha kam di që e menoj, tha, që të të marrë në telefon të tempo, më ka rëzër me të marrë. Oke, qatë të pengon, qatë të duhet? Po ja fol njërti me drejtorin. Po minë, që se unë flasë me drejtorin, në thashtë është që ti duhet për para të bësh diçka. Studioj njërë kushtet e punës, kriterit, kualifikimet, gjërët, edhe pastaj të shkoj unë. Po, në regull, okej. Okay. Edhe, nuk e ti që ka bërë, besej do ke studuar, edhe besej do më marri këto ditë në telefon, edhe ti ki ta një moj, po, një qështja është këtu, do me thënë që, a, kur neve nuk na pëlqen gjëja që bëjmë, puna që bëjmë, paktën shif një opcion tjetër, edhe mos u mërzit në që ose tonë jo. Ska problem, joja është për gjithë. Qaj gjë e me të mërës me ka, është të më thonë jo. Po këtë punë kam. O jo, do të dhënë. Ti du të ishi përgatit për të dyja, edhe mos ta përjetosh shumë si i gjë që u bë, po të kuptosh. Pse më thanë jo, për një të drebës ashtu, a i platoju ndot këta, po, me bëjë. Njësë nga rasti kësaj mi keshë estime, duat të ti inkurajoj ty, që në qëse ty nuk të pëlqen puna që po bënë, nuk të pëlqen ajo gjë që po bënë për 1257 arsye, në base të mungon një aftësi që ti duhet që ta punosh bashkë, ose në base nuk e gjetur veten të kajo kompani që ti je, je i mirë pritur, më shkruaj, dhe në base mund të të ndihmoj që mund të të bëj një lidhje me një person që unë njohë, sepse unë nga që mere me konsulenca biznesi, njohë pjesë më të madhe të bizneseve, edhe di shumë mirë nevojat të tyre që kanë, njohë nga afër pronaret, edhe mund të të rekomandoj atoj që vërtet mua më përfajson, pra që tjetë biznes serios, që tjetë biznes korrekt me pagesat, me kushtet e punës e tjerë, mos tjetë biznes model, hajtë mo, që është menager, po i bënd gjitha, po të bësh rolin që duhet, dhe nuk përflastu që kam vetë menager, qartë dëlloj pozicioni pune që ti të kesh nevoj, më shkruaj në numrin më poshtë, dhe në base më mund të të ndimoj, por gjeja parë që duhet bësh është që të qartësosh njërë me vetën, qëfar do, edhe qëfar do tjetë e saktë, pra, duat punoj në këtë pozicion, me këtë loj pune, me këtë loj orari, me këtë loj të gjitha kushtet të preferueshme që ti ke, dhe referohu punës i aktuale,
Në qo se si e në punë, mund të t'i referosh në një punë që ke punuar në jërë, nëse s'ke punu në jërë, pyt në njërën që ka punu, merë kushtet aktuale dhe bëj si që do të ëndrave. Edhe thua që nuk e dua kështu, po e dua kështu, e dua kështu, e dua kështu, dhe mua më shkruaj vetëm çfarë ti do. Dhe vetëm pasi ta kesh bërë këtë listën, se cila është puna jote ideale, kushtet e punës tënde ideale, më shkruaj mirë, jam gati, edhe neve mund të lëmë një takim edhe mbase mund të ndihmoj. Okej? Të pres.